Vrasja e të birit ndërsa ishte duke punuar e ka shokuar familjen Çele në fshatin Graçan të Mallakastrës. Babai Indrit Çeles, i cili u qellua me plumb në kokë nga vëllezërit Griseldo dhe Albano Kusi, thot mos i ndodh askujt ajo që i ka ndodhur familjes së tij. Kjo mos i ndodh dhe atit që edhe Hasmit apo Grekut apo tjetrit mos i ndodh. Kjo është fatkeqësi e madhe këtu në Shqipëri. Ti nisesh u punë edhe vikthesh i dhe vetë të zot komandon me fatkeqësi. Çe mora vesh, ku e ka marrë vesh në gazeta? Na këta e mora vesh, aty kur ka marrë vesh unë orë, ajtë qunje është vrarë në orë 11. Para dite, unë e mora vesh në orë 7 në darë. Ise i kishin marrë dhe dokumenta. Baba i viktimës thot se i biri nuk ishte konflikte dhe se ishte një njeri shumë i edukuar dhe nuk dinte të ofendonte askënd. As një konflikt, ka pasu djali ka qenë dhe kulturë e si jelëshëm që nuk gjenë djali si e. Jo, jo, si gjenë djali, jo se është djali. Po nuk gjenë një djali, rralë gjenë djali këtu. Jo këtu, po mund të themë në Shqipëri, rralë gjenë djali si e. 2 metro djali i kulturuar, me edukat, zdinë dhe të ofendon dhe pas shokas, mjarë në stjetër. Të vetën punë, ajtë me rjenë. Indrit Çele, 26 vjeç, u plagos me plumb në kokë mes ditën e sejntes. A i ndërroi jetë në spitalin ushtarak, mëngjesin e së premtes.